Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden e ka kundërshtuar një hetim ndaj tij lidhur me keqpërdorimin e dokumenteve të klasifikuara. Sipas mediave amerikane, një raport i prokurorëve që po verifikojnë çështjen e presidentit arrinte në përfundim ai që vini në dyshim aftësitë shëndetësore të Biden. Prokurori i posaçëm i Departamentit të Drejtësisë, Robert Hur, shkruan në raportin e tij se kujtesa e presidentit ka kufizime të mëdha. Po si pas raportit, presidenti nuk mbante mend kur kishte mbajtur detyrën e zëvendës presidentit dhe as kohën kur i kishte vdekur djali i tij. Këto detaje që u publikuan në media kanë sjellë reagimin e ashpër të presidentit Joe Biden. Në një dalje për mediat, Biden u shpreh se kujtesën e kam të mirë dhe akuzoi prokurorinë se si mund të ngrejë një çështje me hipoteza dhe mungesë serioziteti. Prokurori i posaçëm tha se Biden i kishte mbajtur dokumentet e klasifikuara, të cilat kanë të bëjnë me politikën e jashtme dhe ushtarake në Afganistan, gjatë kohës që ai shërbeu si zëvendës president. Pavarësisht kësaj, prokurori tha se nuk do të ngrejë çështje penale ndaj presidentit.